Ju njohim me shtypin e ditës e enjte 22 maj, në faqen e parë të gazetës Telegraf do të lexoni pse kemi ulur kaq shumë poshtë figurën e kandidatit për deputet. Nga përvoja e parlamentit të parë janë konstatuar se figurat e deputetëve që diskutojnë ngren probleme janë të pakët, ku shumica prej tyre shkojnë sa për të ngritur dorën për miratim. Është futur një frymë e keqe në përzgjedhjen e deputetëve, ku kryetarët e partive, veçanërisht të partive të mëdha, i ndajnë kandidaturat, disa të preferuarit e kryetarit që rreshtohen në listat e mbyllura pa u ballafaquar me zgjedhësit dhe të tjerë në listat e hapura. Rama mesazh socialistëve: pas mbylljes së procesit zgjedhor nuk ka humbës, por fitues. Rezultati do të mbetet në historinë politike të vendit. Opozita shqiptare Berisha do vazhdojnë betejën pa kthim për votën e lirë. Xhelal Mziu: jemi vetmi vend pa minimum etik. Antimafia italiane: goditet grupi kriminal në Shqipëri, miliona euro drogë erdhën me autobusa, sekuestrohen restorante biznese. Shkollat: si duhet të trajtohen konfliktet me mjete paqësore. Problemet në ambientet shkollore shqiptare janë të shumta, por që zgjidhen nëse ka vullnet të mirë. Në shkollat shqiptare pjesa e padukshme është shumë e rrezikshme, pasi ka shumë faktorë që ndikojnë, si varfëria, problemet familjare, puna e vakët edukative, injorimi i problemeve nga stafi drejtues e të tjera. Dosjet e pronave, ndryshimet ligjore për kompensimin e pronave dhe procesin e legalizimeve. Ja çfarë do të bëhet me dosjet e pavlerësuara, aplikimet në ATP, zgjidhje për pronarët dhe si ndahen fondet sipas sipërfaqeve dhe afateve për dëshpërblimet në proces shqyrtimi. Sorkadet e Parkut Kombëtar të Tiranës në mëshirë të qenëve të Saukut, ankesat e qytetarëve të Policës Bashkiake dhe të kurjes sipërfaqes së liçenit shkojnë në vesh të shurdhër. Kto ishin disa nga titujt kryesorë të gazetës Telegrafi. Vazhdojmë tej me fjalën. Berisha ankohet tek Dash dhe BE, më vodhën. Partia Demokratike i ka dërguar një raport mbi zgjedhjet e 11 majit, faktorin ndërkombëtar, në një konferencë për shtyp. Sali Berisha tha se raporti paraprak i është dërguar Departamentit Amerikan të Shtetit dhe Bashkimit Evropian. Konferenca ndërqeveritare, Shqipëria hap grup kapitull tjetër. Qeveria shqiptare do të jetë sot në Bruksel, ku do të mbahet konferenca e 5 ndërqeveritare për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ky grup kapitull përfshin 8 fusha kyçe, si politikat ekonomike dhe monetare, politikat industriale e sociale, tatimet, punësimi, bashkimi doganor, arsimi dhe kultura. Analista: investonin në Shqipëri, por cilën Shqipëri? KLSH 100 vite në shërbim të interesit publik dhe të integritetit shtetëror. SPAK Antimafia: organizat kriminale me bazë në Shqipëri, lëshohen 52 urdhër arreste. Këto e të tjera i gjeni të zgjeruara në brendësi të gazetës Fjala. Ecim më tej me ditën. Pse fitoi Edi Rama? Një analizë politike fitores së Partisë Socialiste: si arriti Rama jo vetëm ta ruante, por edhe të thellonte popularitetin në raport me berishizmin dhe partitë e tjera. Pse nuk pi ujë antikorrupsioni dhe pse i vetmi aspekt ku berishizmi kishte një avantazh potencial ishte dimensioni nacionalist. Ky potencial u hodh në erë 2 herë, së pari me rreshtimin për krah nacionalizmit grek në jug të Shqipërisë, së dyti me trampizmin antikosovar. Mega operacion në 2 shtete, SPAK godet një prej grupeve kriminale më të fuqishme në Shqipëri, të përfshirë policë, biznes dhe zyrtar. GKKO dhe gjykata e Barit konfirmojnë 52 masa sigurie, 49 prej të cilave arrest me burg, sekuestrojnë miliona euro pasuri. Vëllai truprojës së Berishës në grupin e goditur nga SPAK dhe antimafia italiane. Grupi drogës, kush është miku i Lirmetës? As heroin, as disident, pse mori kaq shumë vota në Tiranë, Jorida Tabaku. Arben Mala e përplaset me ish truprojën e Fatos Nanos, çfarë ndodhi në 14 shtator. Hulumtimi i gazetarit: çfarë diplomash kanë 140 deputetët e rinj të parlamentit, 2 profesionet që dominojnë, nga juristët dhe ekonomistët e biznesmenët dhe ushtarakët. Në seancën konstituive të parlamentit të ri më 8 shtator, për herë të parë do të betohen 67 deputet. Pjesa tjetër i kthehet për të vazhduar jetën parlamentare. Dhe me titull kryesor të gazetës Dita e përfundojmë leximin e shtypit për ditën e sotme.